Një ngjarje rëndë shënuar këtë të mërkur në Korç. Dy të rinj që ishin marrë peng rreth orës 21 të mbrëmjes së kaluar, janë rrahur deri në masakrim dhe njëri prej tyre ka gjetur vdekjen. Ngjarja tronditse ndodhi në fshatin Barç ku sipas policisë, Sajmir Yzeiri, 25 vjeç dhe Olgert Kreka, 23 vjeç janë thirrur në telefon nga një person, I cili ka kërkuar të takoheshin për të sqaruar diçka që kishte të bënte me dy femra të njohura të tyre. Të dy kanë shkuar drejt vendit të takimit, por aty janë përballur me të paktën 4 të rinj, të cilët me forcë I kanë futur në një banesë. Aty I kanë mbajtur deri në orën 6 të mëngjesit të sotëm dhe gjatë gjithnatës, ata janë goditur me mjete të forta si drasa, sopat e zinxhir. Pengjet janë lënë të lirë në gjendje të rënë në rrugicën e fshatit, ndërsa pengmarrësit kishin menduar se ata ishin të vdekur. Por njëri prej të lënduarve, Sajmir Yzeiri, ka mundur të zvarritet tek një shtëpi aty pranë e të kërkojë ndihmë. Ata janë dërguar me urgjencë në spital, ndërsa Olgert Kreka u transportua me helikopter në spitalin Nën Tereza në Tiranë, ku humbi jetën nga plagët e rënda. Ndërkohë policia ka arrestuar pengmarrësin kryesor, të quajtur Emiliano Nazifi, ndërsa ka shpallur në kërkim personat e tjerë të implikuar në krim.